Historia e katër djemve të rinj nga Kosova, të cilët në një periudhë trazirash në vitet të 90-ta bën pjesë një aventure duke u nisur nga Prishtina për në festivalin e teatrit në Tiranë në mënyrë ilegale, kthehet në film nga regjizori dhe skenaristi Fatos Berisha. Cirku fluturues e filloi udhëtimin në Kosovë duke mbërritur pa plan në ulqin e Shkodër, e më në fund edhe në destinacionin final në Tiranë. Aktualisht por xhirojnë në disa lokacione të komunës së Ulqinit, ku edhe është vendosur një pjesë e ngjarjes. Ky film është i bazuar në ngjarje të vërtetë, e cila më ka ndodhur mua dhe të cilën e kam shkruar pastaj në si skenar dhe të cilën tani po e realizojmë. Është një tregim, një ngjarje e një grupi aktorësh nga Kosova, e cilët para luftës Kosovës, një situatë shumë vështirë të atëhershme në Kosovë, marrin rrugën për në festival teatrit në Tiranë. Edhe gjithë ky film është një rrugëtim i tyre me përplot avantura, rreziqe, situata edhe të rrezikshme po edhe komike. Dhe një pjesë e rrugës, këtij rrugëtimi, pra një pjesë edhe e filmit, ndodh këtu në Ulqin, në komunën e Ulqinit, pra edhe në qytet edhe te kjo pjesa ku jemi sot. Ku këta e kalojnë kufirin në atë kohë ilegalisht, sepse s'kan pas pasaporta, edhe këtu kalojnë lumin pra prej anës e Ulqinit nga ana atje e Shqipërisë. Është një komedi e zezë, si zhanë, nëse mund të quhet kështu, dhe është një flet për një kohë si në ka përjetu Kosova nga një pikpamje ndryshe, nga një pikpamje e një grupi të rinë aktorës të cilët mendojnë se përbojnë një gjatë madhe që përshkojnë në festival të teatrit në Tiranë. Regjizori Fatos Berisha, njëherë është një nga këto 4 djem lozonjar, tregon për televizionin Teuta që i gjithë procesi i krijimit të këtij filmi. Është emocionues për të, sepse a rikthen në kujtesë një nga pjesët më interesante të jetës së tij. Po, shumë interesant, sepse munduam gjithmonë, edhe kur kam ardhur me shikuar lokacionet me gjetë parazgjerimit, jo mundu mi gjetë ato, mi rikujtu ato vendet ku kemi kalu, nuk është që i mbajme në sakt, por se gjithë kjo pastaj gjatë gjirime mi këthen ato kohra, ato kujtime, edhe është shumë interesant se bili edhe disa njerës kur për i takoj, ata pëthojnë, për ndoshta kemi qenë edhe ne jemi taku, dhe për është shumë e mundshme që jemi taku me ata njerës në atë kohë, dhe gjithë kjo udhëtim për mu ka qenë një, si me thoni, flashback, si një deja vu, edhe i kanëshëm, i këshëm i kanëshëm, dhe shpresoj që do t'ja arrim që t'a sjellim me ekran të madhë një tregim interesant për publikun, për atë kohën cilin ne kemi jetu, i cila ka qenë goxha e vështirë, po kjo po e tregojmë me një pikpamje nga një kënd vështrim i një grupi aktorve të rinj entuziast, cilët përmes tregimeve të tyre, në tonë personaliteteve të tyre, përmes të peripecive dhe pengesave tregojnë për një histori të Kosovës. Kanë kaluar më shumë se 10 ditë nga fillimi i xhirimeve dhe deri më tani çdo gjë po shkon sipas planit. Deri këtu, ti them mashallah, ka shkuar shumë mirë. Domethënë jemi gati në gjysmën e planit të xhirimeve. Ato vështirësitë janë të zakonshme për këtë punë, për këtë zanat, për këtë industri të filmit, për shembull janë disa skena që janë vështira siç janë këto në anije, për gjirimin anije, në levizje, në makina, cila dhe tash i këna kalu mirë. Kemi qenë në orarë, kjo të regon që puna për jetësën ashtu si është planifikuar. Në realizimin e këti projekti për kraja nuk ka munguar, asë në rastin e komunës së Ulqinit. Duhet ta theksojmë që Ulqini, komuna Ulqinit, kryetari komunës Ulqinit edhe qytetarë të shumët edhe këtu ku jemi të kjo vendi të Shëngjergji, po dhe më thonë këna kam përkra shumë, si dhe mos komuna Ulqinit dhe kryetari, cilët jemi shumë falenderu se na kanë lesu shumë punën në gjërim të këti filmit dhe shpesoj që dhe më thonë të të mbajmë premjerën e këti filmin në Ulqin, jo shpesoj, jam i sigur që të të mbajmë, po diku po sa të mbaron filmin, ndoshta në verën e vitit tjetër, në edhe në festivalin e filmit që mbahet në Ulqin, apo në një kohë tjetër të përshtatshme, ku përsëri do t'i ftojmë gjithë këta që kanë marrë pjesë nga Ulqini të vinë në premierë dhe t'i falenderojmë edhe njëherë nga skena. Pjesë e cirkut fluturues janë rreth 30 aktorë të përzgjedhur nga dy audicione, të zhvilluara në Prishtinë dhe Tiranë. Producente këtij filmi është Vjosa Berisha. Vjosa pret që filmi, i cili ka shifrën e 500.000 eurove,
dy mikpritet nga publiku. Sot është në fakt dita e 10 e xhirimeve. Jemi tani ka disa ditë që jemi këtu në qenë të xhiru. Ka qenë të rënë mjaft i vështirë, sepse kemi xhiru me siguri edhe regjisori ju ka spjegu pak a shumë. Janë pjesë që xhirohen bunë, buna ka mjaft ujë edhe kështu që lëvizjet janë mjaft mdhaja, po përveç asaj, kemi pas xhirime edhe në Kosovë që janë bo në pjesë ndryshme, dhe me thonë në Prishtinë. Filmit do të vazhdojnë produksioni xhirimet edhe në Shqipëri, në Shkodër, edhe mandej përfundon në Tiranë, do të thonë, janë diku 22 ditë komplet që do të jemi në teren gjithkohës. Vështirësit janë sepse është ekip i madh, sigurisht është ekip i madh i aktorëve që vinë prej pjesëve të ndryshme të nga shtetet të ndryshme apo trevat shqiptare, prej Kosove, prej Malit Zri, prej Maqedonis, prej Shqipëris sigurisht. Pastaj edhe lëvizja e filmit e bën mjaft vështirë produksionin, lëvizja e storjes prej Kosove në Malit Zri, mandej prej Malit Zri në Shqipëni e kështu me radhë. Në bazë të çfarë kriteriumash është bërë për zgjedhja aktorëve? Kemi bu audicion në Kosovë edhe kemi bërë audicion edhe në Shqipëri. Janë lajmëru dikun gjithsej 140 aktorë që kanë kalu në për audicion. Audicioni është bërë dikun në nëndorë të vitit kalum. Edhe mandej, dal nga dal, regjisori ka bërë përgjedhjen e aktorëve që janë për shtatë. Sigurisht kosti është një numër shumë maj madhë mashkuj se sa femna. Mirë po, në anën tjetër, unë si producente jam femër në kështu që ndërta barazohet në një farë mënyre. Kosto e filmit sa është, ka qënë në vështirë kjo pjesë, grumbullimi i fondeve, mjetëve? Po, në fakt nuk ka qenë e letë fare, sepse kosto e filmit komplet është gjysë milioni, 500.000 euro. Për shkak se është lëvizje, do me thonë, lëviz prej vendit në vend, si që thash, dhe kjo e rritë koston, e rritë edhe çmimin e produksionit, edhe çmimin edhe të ekipës e gjitha. Kemi arritë të gjejmë një pjesë, nuk i kemi siguru endë gjitha, jemi endë në kërkes të post-produksionit, fondeve për post-produksion, mirë po fondet për pjesën e gjirimeve, këto i kemi siguru nga qendra kinematografike e Kosovës dhe nga qendra kinematografike e Shqipërisë. E tani, tutje jemi edhe në disa kërkesa tjera, kemi bo aplikacion sigurisht edhe të shtetet tjera që janë Balkanit, do me thonë Maqedoni, Malzi e kështu me radhë. Në Malzi do të aplikojmë për sëri, shpresojmë që të kemi fatë më shumë në aplikimin e dytë. Mikpritja që kanë gjetur në Ulqinë është një faktor shumë i rëndësishëm në lecimin e punës o ekipit të filmit, deklaron producentja Berisha. Unë me të vërtet jam jashtë zakonisht të kënaqur me mikpritjen edhe me gatishmërinë e ulqinakve me na prit edhe me na dhanë një kërcirlëk shumë të madhë. Mas pari komuna e Ulqinit, bashkë me kryetarin zotin Nazif Tungu, kemi pas përkraje shumë të madhe prej ti, pastaj hoteli Albatros sigurisht, ku jo vetëm jemi të ndaj gjithë ekipa e filmit, me ndihmën e bashkëpunimit me komunën, ata na kanë bo një pritje shumë të mirë, aty kemi bo dhe një pjesë gjirimeve, sigurisht edhe lokacione tjera, kemi pas kontakte shumë të mira, na kanë pritë mirë, fshati Shëngjergj ku edhe ndodhemi këtu, na kanë pritë mirë edhe fshatartë këtu. Pastaj është duhet pa tjetër me e përmendë edhe restoranin Kalaba, të cilët gjdo ditë puna sjellin ushqimin në set, edhe kjo është një përkraje shumë e madhe, sepse ekipi e cili ka barë kumplote është i knaqën edhe punon ma lete ma mirë, shumë që po kujdesemi që ti kemi kushtet e mira, edhe me të vërtet në Ulqin jemi shumë të knaqën me punën që është bërë, veç po mendojmë për një film tjetër me bërë në Ulqin. Katër protagonistët e cirkut fluturues, Shpëtim Selmani, Tristan Halilaj, Afrimuçaj dhe Armen Smajli,
duket se po i shijojnë në maksimum xhirimet. Përveç aktrimit, kanë talent edhe për moderimin, kështu që vendosën ta provojnë veten edhe në këtë rol. Si keni ardhur? Mirë, ju jeni në xhirimet e filmit Ciku Futurues nga regjia. Juaj në televizionin të UTA? Po, në televizionin të UTA, në direktiva të regjisorit të Fatos Berisha. Si po ndjeni? Si po shkon procesi? A kishit frikë në barkën në mbi lumin puna? Faleminderit e UTA. Mirë jena të kalu, ha? Kështu në përgjithësi mirë është shku krejt puna. Ka, sa ditë ka që këna artë të nëllqen? Ka, disa muaj. Për bes, po, ja, i dërë këtu, sa muaj. Kemi ndërtuar një kala, palidhë. Jo, sërëzisht, ka një tre ditë që jena të gjëru nëllqen, në ka shku te për mirë. Ma për para kena gjëru në Prishtinë, mas këtu kena me gjëru në Shkodër, ma nej në Tiranë dhe në Tajlandë. Të rajt. Kena punë në të është Tajlandë, në kërqetetin e Tajlandës. Po kështu, Pekin. Ky ka pas shumë, shto kurse ne tjertë jo. Jo, kërë këmë legju skenarën për e të parë ka qenë, me të vërtet, një gjenë shumë e mirë, një qasje krejtë e re për trajtimin e asoj periudhe, asoj krize të 90-ave. Unë kam qenë fëmijë të 90-ave dhe paka shumë e kam ditë periudhen edhe në për cilën ka kalu shoqënia jonë. Ka një ratë të vështirë për shtatin e njëri me tjetrin, keni pasur role të tjera të përbash këta mahera? Shumë vështirë, jashtë zakonisht vështirë, du më thonë një dhe ditë se kemë dhuru një dhe. Jo, kryesisht na, kryesisht pas unë s'fola, jo pa e që edhe 30 sekunda si a dhash bre. Ja, kryesisht në njëri tjetrin kemi punu edhe në teatr edhe në filma, kështu që pa ka shumë njihem. Se shpëtimi vetë folë të rezisht e kur folim na... Ja, po mëndaj na njëhem si kolegë edhe kemi luqë faqe edhe... Po e kemi kryu dhe atmosferën edhe gjatë prova, se kemi bo prova dhe gjatë procesit para se mi fillu gjirimet edhe... Edhe me Fatosin kemi përnu 4 të pejnesh edhe ma heret në teatr edhe atmosfera edhe për duke. Edhe e pika tje shumë mirë për besë, po, edhe e pika tje shumë mirë. Ma vëmë këtë të kakelin e lënë. E kam të lësun. E kam të lësun. E kam të lësun. Kemi fillu në Ferizaj, do më në qërit në Kosovë, do më në Ferizaj, ma ne kemi vardu në Prishtinë, ta shemi në Lqenë, nuk i... Falem derit. Nuk i kemi kryu akoma, do më në shtë dhe Shkodra dhe Tirana, do shta për me e ditë në fond cilën pjesë kemi kaluar mirë, mirë po gjithës e si. Deri tash? Deri tash kemi kaluar gjithmonë mirë, do më thonë produksioni ka qenë... Pa, nëllë qenë ma mirë, o ko. Pa, nëllë qenë mas mirë. Pa! A, o ko ma mirë. Kemi kaluar shumë mirë, produksioni ka qenë shumë nivel, gjithashtu me kolegë kemi... Jemi përshtatë shumë edhe kemi bo një atmosferë shumë të mirë. Do më thonë, në përgjithësi, kudo që kemi shku, deri tash kemi kaluar shumë mirë. E për me pritë është kjo? Presim shumë gjëra të me dha, mali. Me po, qa presim, s'kena shumë e pritë, vetëm jena mu... Fam. Jo, kjo është i fam shumë, mali, kjo prat, kjo... Se cili ka... Kjo është besimoni. Kjo është aventurë në linë e linë bazel, kur të përshemë. S'po presim, po shpresojmë që me dali film i mirë edhe që mu... Për cila i mesaj që ka da është të regjizori me jep dhe skenaristi, edhe që na mundësisht të kena të qu sa ma natyrshme, sa ma direktat mesajsh ti. Shumë mirë kam folë. Deri më tani xhirimet po shkojnë rrjedhshëm dhe pritet që filmi të jetë gati për publikun deri në fillim të vitit të ardhshëm.